Edhe pse studentët nuk shkelën asnjë ditë në auditor, titullarët e universiteteve nuk u kursyen nga shpenzimet e luksit. Afro 32.5 milion euro janë dhënë përgjatë vitit pandemik online 2020-2021 nga 6 universitetit të monitoruara nga organizata qendresa qytetare. Peshën më të madhe nga ky fond e zënë shpërblimeve honotarët, blerjet e pajisjeve në zyra dhe siguri kodinash, ndërsa në shuma më të papërfillshme në listën e shpenzimeve mbi 17.000 euro ka shkuar për kërkime shkencore. Ka dëshmon se fokusi universiteteve publike është gjithçka përveç studimeve shkencore. Politekniku është treguar më zemërzhgjori me shpenzime duke ka për shifër në afro 10 milion eurove, ndjekur nga Universiteti I Durrësit, Elbasanit, Tiranës, Shkodrës dhe Korçës. Titullarët e universiteteve, rektorët dhe kryetarët e bordeve të administrimit nuk janë lodhur fare për të gjetur mënyrën e duhur për të kamufluar shpenzimet e kota. Në të gjashta universitetit të monitoruara ka handikap nga më të çuditshmit. Për shembull, në Universitetin e Shkodrës më 21 prill është lidhur një kontratë në vlerën 51.500 eurove për gazoil për ngrohjen e godinave boshe. Universiteti Elbasanit pasi ka vlerë 40.000 euro, Bojë Printeri ka porositur shërbimin printimi në vlerën e 34.000 eurove. Në kulmin e pandemisë, ku grumbullimet më shumë se 10 persona ishin të ndaluara, Aleksandër Mosiu në Durrës ka bërë konferencë për të cilën janë dashur 3.300 euro vetëm për ushqim, janë pareqitur apo jo në punë çdo ditë, këto nuk dim ta themi, ama Politeknikut janë dashur mbi 50.000 euro për karburant makine. Ndërsa Universiteti I Tiranës duket se ka gjetur momentin e duhur për të instaluar kamera sigurie në vlerën e 260.000 eurove që me siguri nuk janë dashur gjatë vitit pandemik.